Duke përdorur imazhin termal për rreth një shtëpie në periferi të qytetit, mund të ilustrojmë se sa energji shpërdorohet gjatë përdorimit të përditshëm të pajisjeve elektroshtëpiake. Pajisje si ngarkuesit e telefonëve celular apo thekset e bukës konsumojnë energji edhe kur nuk përdoren, por në mjediset shtëpiake kam mjaft gjëra të vogla që mund të bëhen për të kursyer energji. Duke i fikur pajisjet, duke mbyllur termostatin, duke instaluar llampa që kursejnë energji, ne mund të paksojmë çlirimin e gazit karbonik dhe të zvoglojmë ndikimin e tij tek mjedisi. Me zgjerimin e qyteteve dhe rritjen e kërkesës për energji, është me rëndësi që ne të gjithë të marrim pjesë në lëvizjen për t'i garantuar botës një të ardhme më të gjelbërt. Ndërkohë që çmimet e naftës ngrihen, shpiksit në Filipine nxiten për të hyrë në garën e përpjekjeve për kursimin e energjisë. Qeveria filipinase ka ndërmarrë një program të quajtur Konservimi i Energjisë për të stimuluar shpikjet që rezultojnë në kursimin e energjisë. Daniel Dingle, i cili thot se makina e tij e ndërtuar për të shfrytzuar energjinë e ujit punon kryesisht me hidrogjen, mbeti i zhgënjur që qeveria nuk i dha fonde. Një tjetër shpikës, të cilit ju plotësua kërkesa, thot se pajisja që ai ka ndërtuar u kursen shoferëve deri në 50% të kostos së karburantit. Exhaust Gas Oxidizer ose EGO, që është oksiduesi i tymit të skapamentos, instalohet asaj për t'i ndëruar drejtimin tymit dhe për ta përdorur atë për energji. Kërkimet e reja provojnë se çlirimi i gazit karbonik në atmosferë është më së dyfishuar që nga vitet 90, prandaj duhet patjetër që ne të bëjmë diçka për këtë problem. British Petroleum, BP, një nga kompanitë më të mëdha të naftës në botë, ka filluar një program interneti në Londër që u jep mundësi shoferëve të shikojnë se sa kontribuojnë makinat e tyre në efektin serë. Shoferët mund të hyjnë në internet për të parë nivelin e çlirimit të dioksidit të karbonit nga makinat veçanta dhe të paguajnë një shumë të vogël si kompensim në një fond të caktuar për projektet e energjisë miqësore për mjedisin. Kjo faqe interneti shpreson të shërbejë si shembull për kompanitë më dha të naftës dhe të nxit ato të marrin masa për një biznes më të përgjegjshëm në mbrojtjen e mjedisit.